Kërcënimi dhe shantazhet e urdhëruara drejt për drejt nga Edi Rama janë kryer nga Alket Hyseni në adresë të gjyqtarëve të Kolegjit Zgjedhor me qëllim shtyrjen e datës së zgjedhjeve në Dibër. Ky ushtar i Edi Ramës u ka kujtuar njerëzve të ligjit se nëse nuk vendosin për shtyrjen e zgjedhjeve, do të përballen me hakmarrjen e Edi Ramës në procesin e vettingut. Nga paniku i gjykimit të qytetarëve me votë, Edi Rama po lëviz çdo gur për të shtyrë zgjedhjet në Dibër. Në fillim, doli haptazi në mbrojtje të Shukriut, në mbrojtje të abuzimit pervers me pushtetin, ku një vend pune trafikohej në këmbim të seksit. Tani, del kundër dekretit presidentit që shpall zgjedhje të reja dhe kërcënon gjyqtarët. Edi Rama kërkon të tregoj gjyqtarëve se janë në dorën e tij dhe se do ta ken nga pas në procesin e vettingut me ushtarët e tipit Hyseni. Këto kërcënime mafioze janë akte terroriste që hedhin në erë çdo formë të demokracisë në vend dhe shpallje lufte ndaj çdo standardi të shtetit ligjor.